Comuna Medvedje është një tokë shqiptare lokalizuar në jugën e Serbisë me një sipërfaqe prej 524 km2, në një terren gjeografik të kufizuar në perëndim me Kosovën e lindje me Bullgarinë dhe në jugën me Maqedoninë, ka përjetuar zbrazjen e popullsisë në një masë të madhe, e veçanërisht atë shqiptare. Kjo për shkak të mungesës së perspektivës dhe mos zhvillimit ekonomik të vendit. Por duke që kjo gjithashmë do të ndryshojë, kjo fal një biznesmeni shqiptar i cili punon në Itali, mirëpo i lindur në fshatin Tupall të Medvegjes. Është fjala për investitorin Muharrem Saliu, i cili po zhvillon një betejë kundër boshatisjes së vendlinjes së tij, nga të rinjtë zhgënjur nga politika vendore, duke i punuar në fabrikën Med Invest. Sa i përket kuadrove të punësimit, zotri Saliu thotë që ky biznes nuk është se kërkon kuadro profesionale, për shkak se të rinjtë mund të aftësohen gjatë praktikës. Praktika është e bazuar në atë që nga 30 të rinj praktikojnë për një ose 2 muaj, dhe më vonë vazhdojnë me punësim të rregullt, ku kapaciteti i fabrikës është deri në 600 punëtorë. Sa i përket eksportit, zotri Saliu tha që ky biznes nuk është i bazuar nga politikat rajonale, për shkak se tregu është i siguruar për në Amerikën Latine dhe shtetet skandinave. Unë fillimisht faleminderit që aty na gjeni këtu, se u bë tani pati 2 vite që kemi filluar të punojmë këtu në Medvegjë dhe pa kush se është interesuar të shef se çfarë po ndodh realisht diçka pozitive në Medvegjë. Ndërsa për të kthyer tek pyetja juaj, unë para së gjithash jam shqiptar, jam lind këtu dhe mendoj se është e natyrshme që nëse dikush do të më thonë, sidomos ne që jemi të shpërndar në përbot, me ndonë të këthejet dhe të investoj dikun, është vendlinja vendi ku do t'i referohet, apo ku do t'i ja për parësi. Pastaj, arsyet e tjera janë të shumëta, por ndoshta një që është më kryesore, është pamundësia për të qëndruar indiferent ndaj gjendjes që farë është kryuar këtu, dhe duke parë mundësinë se vërtet mund të kontribojnë në përmirësimin e kësoj gjendje, sidomos asoj sociale, vendosëm që të kthehemi dhe të investojmë këtu. Zotri Saliu, të vjen keq një herë parësisht se ju tashmë jeni një biznesmen i cili që udhëzoni një biznese të mëdha dhe në Itali. Sa mendoni që Medvegja është një vend i përshtatshëm për zhvilluar një biznes të re për masave të cilën ju e keni më parë? Po mendoj se pikrisht ky lloj biznesi apo ky lloj prodhimtarie është ajo më e përshtatshmja për gjendjen çfarë është Medvegja dhe banorët e saj. Ky lloj prodhimi nuk kërkon kuadro të specializuara te mose, do të thonë mendoj kuadro të cilët është nuk gjendën këtu, por përkundrazi angazhon në mos të madhe punëtor bazë, dhe një numër të konsiderueshëm të profileve të caktuara, por nuk ka qenë e vështirë të sigurojmë. Kështu që duke pas parasysh këto dy komponente edhe përbërjen e makinerisë cilën e kemi sjellë këtu, ne kemi arritur ta zgjidhim problemin e funksionalizimit të kësaj prodhimtarie. Zotri Saliu, duke u nisur nga ajo që biznesmenet zakonisht kërkojnë një terren të përshtatshëm për zhvilluar një biznes, pavarësisht se për çfarë bëhet fjalë, për çfarë prodhimtarie apo çfarë fabrika, për çfarë bëhet fjalë, a mendoni ju se fillimisht duhet të gjendet një terren i përshtatshëm që më pas të investojmë apo të investojmë një herë dhe më pas të krijojmë kushtet përshtatshme ndoshta për gjithë popullsinë dhe më vonë edhe biznesi vetë kishte ecurit mirë? Po, faktori i gjeri, pra ne jemi ata të cilët e bëjmë një vend të përshtatshëm për investime apo e bëjmë të papërshtatshëm për investime. Fatkeqësisht kjo nuk ka qenë një vend i përshtatshëm për investime dhe kjo është arsye pse kam marrë këtu. Mendoj se nuk do të jemi vetmi, mendoj se do të vinë edhe të tjerë dhe ta shndrojmë një vend të përshtatshëm për investime. Zotri Saliu, ju tashmë le të themi se e keni fillu, keni sjellë makinerit në fabrikën Med Invest. A mund të ndërmërni se si përshkon dhe tani puna, si ka jetë që dhe më tani, a keni pasur ndo një problem? Të ndërmërni pak përgjithësisht se me të farë ka ndo dhe më tani? Pa. Tani u bën gati 2 vite që jemi duke punuar këtu dhe kuptohet se objekti ka qeni rënuar tërsesht, përveç vështërsive që kemi patur për ta legalizuar pronësin, të cilat nuk kanë qenë të pakta, jemi balafaquar edhe me disa vështërsi
Jo, shumë të mëdhaja, por më tepër na ka penguar indiferenca e pushtetit lokal edhe atij qendror, sidomos për atij qendror, po vëzhgon punën time me një interes dhe me një kuriozitet të lartë. Shpeshherë këto qëllime tyre i shoqërojnë edhe nëpër disa mediume të shkruara në Serbi, duke trilluar gjëra të ndryshme, por në përgjithësi kam arrit deri këtu ti kaloj këto vështirësi dhe mendoj se tani jemi në hapat e fundit ku të gjitha do t'i harrojmë shpejt. Zrisaliu, a përdorin pushtetet lokale apo qytetet e Serbia politikat e veta për të shtyp shqiptarët dhe temi duke i përruar atë në zhvillimin ekonomik? Tani, shqiptarët janë shtypur shumë maharet edhe vazhdimisht deri tani, kështu që nuk kanë ngel shumë për të shtypur këtu, kanë ngel disa familje cilat janë të lidhura, ta them kështu shpirtnisht me vendin e tyre dhe ato vështirë se do i qëronjosin nga këtu, por nuk ka qenë kjo arsyeja pse unë jam kthyer, do të thonë, besoj se kjo është një arsye që do ta konsiderojnë gjithë ata që kanë lind, që janë lind në këto treva këtu. Ndërsa sa i përket raportit me sjelljet e pushtetit lokal, nuk kemi me çfarë të mburremi se nuk na kanë përkrahur me asgjë, nuk na kanë ndihmuar me asgjë. Përkundrazi jam unë që po i ndihmoj gjithë, pa bë kurfar dallimi në mes etnive. Do të thonë këtu edhe për vetë faktin se popullota serbe është shumicë në këtë moment, sepse shqiptarët janë larguar për arsye të njohura tani. Do të thonë kjo reflektohet ky proporcion edhe në punësim këtu tani dhe kjo është gjendja çfarë është. Tani jemi këtu për të bërë ato çfarë mund të bëhet. Mendoj se këto duhet të reflektojnë tani edhe pushteti lokal edhe pushteti qendror se duhet shkëputen pak sa më shpejt që t'jetë e mundur nga e kaluara, sepse do t'a kene edhe këta më të letë edhe neve do t'na pengojnë më pak në këto rase edhe kështu më radhë. Zërsa ju, deri më më tani, pra ju kishit një numër të punëtorit apo praktikantëve të cilët janë duke u praktikuar në zanatin e ri, si po shkon puna deri më tani sa më në rritë aftësuan? Mund të themi se jemi të kënaqur në përgjithësi me gjithë praktikantët. Janë shumë të kënaqur, do me thonë për mundësin që është krijuar këtu për ta, edhe kjo na bën edhe ne të ndihemi mirë. Nuk kemi probleme të veçanta, zakonisht në kohë reale që është e paraprakisht një muaj deri në dy, ti kalojnë këto vështirësi, të gjithë me sukses po i kalojnë ato. Tani, dhe me thonë, ne në mënyrë përsëritshme çdo muaj nga një numër caktuar angazhojmë dhe kështu jemi duke krijuar një numër caktuar të personalit të formuar, me cilë pas vitit ri fillojmë në raportin kryesor. Sa janë aktualisht praktikantë këtu edhe sa është kapaciteti i kësaj fabrike, sa më të mundur? Zakonisht jemi duke i formuar dikun 30 punëtorë gjatë periudhës një mujore dhe nëse dikush prej tyre nuk arrin të kaloj testin, atëherë ai përsëritet edhe një muaj dhe për diferencën e ngelur e plotësojmë me aplikues 3. Kështu që në muaj ti formojmë dikun mesatarisht 25 deri 26 kandidat. Kjo për të arritur në numrin e përgjithshëm prej 600 punëtorëve atë sa nevojitet për ta kompletuar tërë ciklin prodhues, me siguri se do të kërkojë akoma kohë, por nuk do të na pengojë që të fillojmë, domethënë në një kapacitet jo të vogël, diku 40%, mendojmë se në fillim do ta kemi mundësinë e shfrytëzimit të resurseve. Zotëri Saliu, dhe më tani, ju keni sigur edhe majrë që këtë hapi këmë të ketë pëndësime qofën të lara dhe përmjet nacionalitetit, apo fes, dhe më tani si keni të pëndësuarish? Jo, tani, ideja edhe e që synimi jo nuk është që të kryojmë ndarje, për kundrazi, është që të forcojmë koezimin dhe etnik në mes gjitha nacionaliteteve këtu, dhe mendoj se kjo po i për rezultatet e para, sepse janë gjithë të kënaqur ato që kanë pas rastin deri tani të gjejnë punë këtu. Jo, përmendë që në mëndë vetë është numri më i madh i popullsisë me
shumë e përgatësi se rëtuzo që edhe në mërimi madhë punësuarve të tjetë se në përgatë? Normalisht kështu do tjetë, po. Normalisht kështu do tjetë, po. Zotri Saliu, mi pra, të ashtu ju keni pasë të saj përgatë edhe autostradës Durrës Prishtinë, ju keni pasë edhe një iniciativë, po. Një përpjekje për ta ndryshme që ka qenë në mëna. Po. Ajo është një angazhim i cili është akoma aktual, edhe mund të them se tani është edhe më aktual se dikur kur kam filluar. Arsyet janë shumë të thjeshta, akoma Bashkia Evropiane nuk ka ndarë mjetet të cilat u ka premtuar Kosovës apo Serbisë në rastin tjetër. U ka ndarë disa fonde caktura për të bërë të studime fizibilitetin e të dy anë të kufirit, por një studim tillë e kemi sponsorizuar ne si kompani për segmentin i cili na intereson që nga Prishtina respektivisht nga Truda ku ka ngel aty të kaloj nëpërmjet Vezit dhe të vazhdoi për Leskoc, kështu që në këtë deri në këtë fazë jemi të barabart. Faza kryesore e cila bart edhe domethënë e cila edhe kërkon një angazhim serioz financiar për ta përballuar projektin, mendoj se ne jemi në avantazh sepse ne që në fillim kemi pasur mjetet në dispozicion për këtë projekt, ndërsa shtetet përkohëse dhe Kosova dhe Serbia në këtë moment akoma nuk i kanë mjetet, edhe tani janë duke kërkuar që të ulemi dhe të negociojmë për mundësinë e realizimit fillimisht të këtij segmenti këtu, dhe ndoshta në një kohë jo të lartë të realizohet edhe atje ku shtetet respektive të sigurojnë mjetet, nëse i sigurojnë. Përndryshe mendoj se do të jepet përparësi këtij segmenti këtu, me që aktualisht janë mjetet në dispozicion. Cili do të ishte impakti i këtij projekti? Impakti është shumë i madh, është shumë i madh për shtetet, pikrisht për këto dy shtete të cilat folëm, sidomos për Shqipërinë si i destinuar i fundit, duke pas parasysh se të gjitha modrat të cilat do të qarkullojnë dhe trafiku rrugor e tjera tjera nga linja drejt Perëndimit dhe në të kundërtën do të përfundojnë Durrës, do të thonë Durrësi do të përjetojë një rritje të konsiderueshme të praktikave të cilat do të përpunojë atë në port, kështu që të gjitha shtetet do të përfitojnë nga kjo, por ajo që farë në intereson neve mua konkretisht në këte, është se do përfitojnë me Dvegja dhe do kemi mundësi që të zhvillojnë biznise realisht farë edhe për që farë edhe imbo studimet e fizibilitetit para 3 viteve në këte rajon këtu, sepse si që keni parë tani ju duke orë në me Dvegjë keni kaluar në për një pikë që quhet Motivohet, është një kufi malor, dimrit është shumë vështirë i kalueshëm. Pra ndaj nuk mund të bazojmë një industri apo një biznes sezonal. Dimrit është rrugë e vështira, jo, kështu që kjo rrugë do të ndikon të shumë në përmirësimin e gjendjes ekonomike, do të ndihmon të edhe përmirësimin e gjendjes, do me thonë, raporteve ndëretnike këtu, sepse do forcon të kohezimin ndëretnike, e shumë arsye, do me thonë, të gjitha jenë pozitive. Zotri Saliu, të është që kemi edhe taksën që është vendosë nga qeveria e Kosovës për produktet të cilat importohen dhe eksportohen në Kosovë nga Serbia dhe nga Bosnia. Si të ndikoj kjo tek biznesi juaj? Ne, tani fatbarsisht apo jo, nuk e di, ne prodhimin tonë kemi destinuar për eksport. Nuk lidhet me fatën e raporteve në rajon, sepse ne e dim se këtu në rajon stabiliteti është gjithmonë i përkohshëm, është gjithmonë i mundshëm të çrregullohet, prandaj në këtë aspekt ne kemi siguruar tregun paraprakisht, domethënë për jashtë gadishullit ton këtu dhe pastaj jemi organizuar për ta prodhuar. Në cilat vende kemi siguruar eksportin? Eksporti do të distribuohet nga kompania tjetër në Itali që kemi, në për Amerikën Latine, për shembull kemi një sasi të madhe të konsiderueshme të kontraktuar, kemi edhe në pjesën veriore të Evropës, në shtetet skandinave. Kështu. Zotri Saliu, një biznes të cilin ju po zhvilloni në fakt në komunë në Medvedi, sa keni menduar që të apëni ndështë në ndonjë qytet tjetër, në komunë tjetër në Lugin, Preshinë. A ka pasur publike këtë aspekt? Po, ne kemi pasur përpjekje edhe më herët që të bëjmë aktivitete në luginën e Preshevës, dhe me thonë konkretisht në Preshevë dhe në Bujanovc. Kanë qenë një natyre tjetër, por kjo nuk do të thotë se ne nuk kemi synime të vazhdojmë edhe këte biznes që aktualisht po e zhvillojmë tani në Medvegjë, ta përhapëm edhe atje. Bile se unë kam menduar se tani është koha që
edhe të rritë e Preshevës apo të Bujanovcit vinë dhe taftësohen këtu për këte profesion, sepse nëse nesër dikush pretë që të shkoj dhe të investohet atje, kjo do të ishte një lehtësi nëse ne kemi fuqi punëtore të specializuar para prakisht këtu, që nesër mund të jenë edhe udhërrëfyes për një repart tjetër në Bujanovcë apo në Preshevë. Zrizalio, ku ishte pengesa që ato biznesa nuk u zhvilluan nga Në të kaluarën kanë qenë tentativa për bizneset të lamive të natyrave tjera, ka qenë një projekt për punimin e mbetjeve, ka qenë një projekt i përgatitur, ta them kështu, i personalizuar sipas kapaciteteve të lëndës pore, cila do të arritë më grumbullu me atë numër popullësie sa i jepnin dy komunat bashkë, dhe me që nuk ishte një projekt i rëndomt, do me thonë, ishte një projekt i përgatitur sipas dimensioneve që lejonte popullata aty, ka qenë edhe më i kushtueshëm për neve faktikisht, por i realizueshëm plotësisht. Nuk është realizuar, mendoj, për mungesën e vullnetit pak të politikës lokale aty, më tepër se sa politika qendrore, sepse nuk kanë lënë hapësirë që këto projekte pengohen nga pushteti qendror. Janë djegë kështu në fillim. Cilat janë raportet tuaja me politikën, kur dihet që në këto zgjedhje të Këshillit Nacional ju patët një përpjekje edhe kandiduat për Këshillin Nacional. Si e shihni ju përfshirjen tuaj në këtë politikë që pastaj ndoshta nuk funksionoi ashtu siç e kishit planifikuar? Më lejoni fillimisht ta sqaroj këtë pak më mirë, sepse unë kam konkuruar e vërtet, kam qenë kandidat para Forumit Shqiptar për Zhvillim Ekonomik në Serbi, por unë nuk kam bërë një fushot personale për mu, kam bërë më tej për një fushot për Medvegjen. Medvegja ishte në radhë që ta kryeson të Këshillin Kombëtar Shqiptar në Serbi, dhe tani përveç diskriminimeve në decenje me radhë që po i bëhen nga të tjerët, kësaj radhe ju bëhe dhe nga vetë dy komunat si motra. Dhe është shumë e pështirë të imaginohet që ndëgjojmë për shembull sot përfaqësues tonë, sepse ato janë të përfaqësues dhe interesat e shqiptarëve këtu në Medvegjë, jo vetëm atje në Preshevë e Bujanovcë, që këtu nuk kemi parti akoma të Medvegjës, tanë kohën përsëriten kërkesat e tyre duke kërkuar ndihmë nga qeveria e Kosovës, ndihmë nga qeveria e Shqipërisë, ndërkohë që ato nuk janë gjendje të jepin një ndihm, ta quim ndihm, sepse kjo nuk ishte ndihm, kjo ishte obligim, pra ato janë gjendje të amohojnë, edhe ato pak drejta me dvizve të amohojnë, ndërkohë kërkojnë ndihm, dhe me thonë, është diçka që nuk funksionon këto. Dhe kjo ishte arsyeja pse unë, para se sa po ta mundësi ndërhyra në këte, duke nxjerrë këtë problem në skenë, dhe e kanë kuptuar shumica, por natyrisht duke qenë si një marionetë e partive politike kanë bërë që mos që të mbojnë akoma dhe e kanë arrit të mbojnë, nuk e kanë posë, dhe fështirë me që gjithë mekanizmet i kanë posë në dorë. Sërisalio, ku e shqip një veten më të dobishon? Më ndoni që të jo prajnë shme shumë qiptarën që mëse do ishit në politik apo në sferën e një biznesmeni, e një që zhvillon biznese, që e zhvillon ekonomi një veten? Këshilli Nacional nuk duhet shqifet si këshill politik. Dhe me thonë, nëse jam ofruar për të ndihmuar këshillin, ka qenë pikisht arsyeja sepse unë nuk e kam parë si këshill politik, por si këshill mbi partijak, si këshill, dhe me thonë që do zgjidhte problemet realisht, problemet e shqiptarëve në Serbi, jo vetëm neve në Medvegjë, sot që jemi edhe më keq se në Preshevë dhe në Bujanovcë, por edhe shqiptarëve tjerë në për Serbi, që janë edhe më keq se ne këtu në Medvegjë. Është një numër i madh shqiptarëve që sot akoma nuk qënë nga koha e luftës, nuk deklarohen se janë shqiptarë. Ka arsye pse dhe këto janë gjëra që duhet t'i hulumtoj dikush. Prandaj, angazhimi im në Këshillin Nacional nuk ka pas për qëllim angazhim politik, por një angazhim një karakteri krejt tjetër. Ndërsa aspekti ekonomik është kjo që është dhe unë këte kam prioritet, dhe me thonë pa cënuar këte, ishte një ndim që u vëra në dispozicion për të ofruar. Zdrisa Ljo, në vëzhenë të nga fundi, gjatë bisedës që e patëm, jo përmendër që përveç që rapëve e keni të temë që do shtonë të armën të prodhënje dhe kutë, apo e gjatë si që ndronë të puna? Po, është një modeli këpucëve të reja tani që
punon me këto makinat, me këto pajisje që kemi këtu, dhe është në projekt, por në fazën e dytë, do të thënë pasi të stabilizohet dhe të funksionalizohet plotësisht prodhimi i qërobëve, atëherë do kalojmë në prodhimin e dytë që është ajo i këpucëve. Gjithalio, përveç fabrikës Med Invest, a ju keni punuar edhe në një muze, apo jo? Unë e kam ndërtuar një memorial familjar që e kam lënë në dispozicion të banorve të komunitetit shqiptar këtu dhe aty do me thonë jemi duke pajisur edhe me orëndit që i përkasi një muzeo etnik, kjo është ideja dhe kjo është puna në cilën jemi duke punuar. Si është rritë kjo iniciativë e Ljubljana? Do të thënë drejtën kam pas pengesa mjaftë, sepse ato njëherë e rëzuan, si kurse duhet leje, unë ato e kom ndërtuar në një vend ku nuk është urbanizuar kur gjë, do më thënë mes shatit, nërko që janë ndërtuar disto shtëpia të përreth dhe gjitha e ndërtu pa leje ndërtimi, nuk janë rënuar, por nuk është më rëndësi, ajo ka qenë një problem i radhës, do më thënë, kështu që jemi mësuar me gjëra tjera, kemi të i kaluar të, kemi kërkuar lejen, kemi humbur një vit para punë, kemi ndërtuar objektin. Sot kemi kërkuar edhe disa kemi bërë kërkesë edhe për disa objekte përcjellëse për rreth aty, të cilat ne kanë refuzuar, por të shohim, domethënë, janë gjithë ato pritshme këtu, nuk është se do fasohemi me refuzime të tilla. Mirë, atë zërsa ju do të shtoj për fund çfarë ditë tash në fabrikën Med Invest. Çfarë pritet? Çfarë ditët në vijim, domethënë. Tani jemi në kohë festash, dhe me thonë jemi në festet e nëntorit, arrinë edhe festet e fund vitit, ne dikun nga fundi dhjetorit e mbyllim këto, sepse kemi punëtor nga Italia, janë dikun 7 punëtor inxhinierë që punojnë këto dhe për festa të rriqen andaj, kemi edhe njerëz që janë jashta komune që banojnë dhe do të mbyllim deri me 10 janar, ku pas taj fillojmë do të fillojmë me smoku 200 punëtor e formuar deri tani që të prodhojmë me një prodhim më konstant kështu. Faleminderit shumë për kohën edhe për mundin që keni bërë me ortu, se me vegja nuk është e lehtë për ta vizituar edhe më vështirë është për të jetuar. Prandaj shpresoj të takohemi edhe herave tjera, sidomos pas vitit të ri kur këtu do ketë pak një elan më të madh dhe një punë më të madhe se sa tani në fillim. Duke qenë se jemi në fund të vitit dhe në prag të festave të fund vitit, zotri Saliu thotë që kapaciteti prej 600 punëtorësh vetëm në muajin e parë do të plotësohet prej 40%. Përveç asaj që Med Invest po i ofron shpresë të rinjve nga komuna Medvegjës, porosia e zotri Saliu ishte që edhe të rinj nga komuna Preshevës dhe Bujanocit të punësojnë në këtë fabrikë.